Mirë, e patëm na një problem në program, dhe e problemi që ndrote në faktin se kur bëshim upload fotografit, shkoj ke e para, për nuk shkojshin tjerat. Problemi është në ato që na këtu e kemi një cikël i cili përsëritet 3 herë, epse na nuk kemi shkruar nga 1 deri 3, po kemi thonë nga 0 deri sa është numri total i fajlave. Mirë po, në momentin që fajli neve po na dërgohet me sukses, po ekzekutohet kjo return. Dhe kjo po del komplet jashtë, do të thotë vetëm në ciklin e parë, momentin që po vjen të return 3, po më dërprejt komplet funksioni dhe ekzekutimi po vazhdo në qëtu. Gjithi tash duhet me bo një ndryshim të vogël në skript. Unë ko me fillu numërimin me i, por jo brenda funksionit. Numërimin me i ko me fillu te kontrolleri, jo? Dhe se qërën herë që kemi nevoj me që nga një file, na kemi me e thirë që të funksionin upload. Kështu që 3 herë thirët prej kontrollerit dhe 3 herë mundet me marrë që true, për shembull, ose false. Kështu që këtu në fund tash kemi një clap tepër. Mirë po, funksionit tonë po ashtu duhet me apërcjell vlerën e qësaj is. Andaj edhe këtu të upload, thomë presje i. Pra, për sa fajla janë uploadu, jo më të e thirë këtë funksionin upload, po ja dërgoj ID-në e produktit në mënyrë që e me ditë me bo pjesën e parë të emnit fajlit. Po ja dërgoj in që me ditë me bo pjesën e dytë të emrit të fajlit. Por me qenë se ndo një fajl mund më konë shumë i malë, mund mos më konë JPEG, pra mos mi plëcu që ato kriteret, unë 3 herë po e thiri funksionin prej kontrollerit. Kështu që në rrasë e diçka është në regull me fajlin, return, dhe kjo kthehet turnalt. Në rrasë është gabim, atë returni në qënë raportin e gabimit. Dhe kjo është në regull. Prandaj, une këtu, kom e thonë, ledzoj raportin, dhe në rrasë raporti është i barabartë me true, bon diçka, në rrasë nuk o barabartë me true, bon diçka tjetër. Dhe çka është ajo me bo diçka tjetër? Ja, çka është ajo me bo diçka tjetër? Thonë, data, gabimet, është i barabartë zbrazë, pra në fillim nuk kemi gabimet, dhe këto vetëm gabimet e uploadit, jo gabimet e validimit, na i kemi kapërcy gabimet e validimit, dhe këtë pjesë vjeme vetëm në rrasë do thotë ka kalu validimin. Pa i kalu validimin, nuk ka uploada. Dhe në rrasë është true, është regullë, në rrasë nuk është true, atër thomë kështu, data, gabimet, bashkan gjitja, raport. Pra, funksioni ka mujtë me këthy listën e gabimeve dhe këtë ajo bashkan gjitët këtu. Edhe tash, pra nga se është sakë, kur gjë nuk bëjmë. Edhe tash, vetëm i analizoj gabimet. Thamë, në rase ka gabime, nëse ka gabime, pra në që se gjatësia
e raportit gabimeve është më e madhe se 0, atëherë me mi tregu që to gabimet. Pra, mi tregu cilat janë gabimet. Për ndryshe, në rase nuk ka asnjë gabim, atër shko të e faqa në të cilën raportojsh që gjithka në regull dhe s'keni probleme me produktet. Kështu që të forin, që përsëri të tri herë, unë po e boj jashtë funksionit, pra për e boj në kontroler, ky për numëron sa file ajo në gjithsejt, do t'jen 3 në rrasin tonë, po në rrasin shtojnë bëjnë 4 butona, atër kjo do t'jetë 4. Në rrasin janë 5, kjo do t'jetë 5. Thjeshtë numrojmë sa të sopa janë. E tash filloj me numru, thonë mere foton e parë, mere foton e dytë, mere foton e tretë. Për se cilën herë, unë kom e thirë funksionin, që këtu, me thonë, po të jap ID-n e produktit dhe po të jap numrin rendor të butonit, a ke butoni para, butoni dytë, apo butoni tretë. Dhe në bastë të kësaj, këtë ashtë ka me ditë, në bastë të kësaj is, ajo është të i letëzu butonin e parë, butonin e dytë, apo tretë, pra, kjo është 1111, apo 000 të e para, 1111 të e dyta, 222 të e treta. Që aty ku dojmë në informu e emnin, e lexojmë ID-n të cilën e kemi transferu, pra e kemi bartë ma në të funksionit, dhe ku e kemi lexu këto, kemi lexu këtu dhe këtu. Që se kemi bo update, ne e kemi ditë cilë është ID-a, pra ID-n, në rrasë e kemi bo insert, e kemi lexu nga kjo funksion, cilë është ID-a, kështu që në asë njënën prej rrasëve nuk ka bojmë. Pra e marim ID-n e produktit, e formojmë ciklin, mo ekzekutu 3 herë, dhe se cilën herë e thirim funksionin, pra, që kjo funksion, qonë një file, dhe kure thirim na 3 herë, a e qonë 3 file-a. Po për se cilën prej file-ave, kjo funksionë, ose ka me këthy true, që jo gjithë shkanë regull, ose ka me në këthy raportin i cili ka gabime. Kështu që këthejmë, dhe aplikacioni jonë, e thiri dita 18, bëj login si admin, shkojte admin produktet, që nga paracet listën e produkteve, ja ku i kemi produktet, dhe shkojmë e shtu një produkteri një kosisht, na do të përcjelim edhe PHP My Admin-in, në mënyrë që me pa pështohet produkti e pa nuk pështohet, që ku i kemi testin, i kemi products, dhe shofim cili o produkti fundit, dhe i fundit është numër 23, që do të thotë se tash kur bëj insert, këtë do të avitoj produktit 24. Hajtë për shkruj bashkë që ashtu produkti i ri 24. Edhe për zgjedi rasisht një kategori edhe një produs, një qmim pa ushal, dhe tash për selektoj fajlat. Shkruj e marë një fajl, shkojmë arë një file tjetër, edhe shkojmë arë një tjetër, jënë tri file. Kjo është 0, kjo nishi, kjo dyshi për skriptën tonë të uploadit. E registro, do të produkti u registro me sukses. Hajta sho, a dur produkti me sukses, ala nuk u gjeneru faqa, pra e kom produkti 24, cili përket kategorisë 6, produsit nëmër 1, emni është në regull, përshkrimi është në regull, edhe qmimi është në regull, që ashtu që shikon bo, mirë për ta shkoj të fotografit, të cilat janë të dita 18, por në ku, në publication, me të products.
Dhe ja ku I kemi 24.1, 24.2 dhe 24.3. Pra, këtë funksionin që bën upload, e kombo që me funksionu me një file. Një upload. Dhe për atë upload me më thonë, shkoj, nuk shkoj. Rase shkon, ku farë përgjegje nuk thonë, rase nuk shkon, atër mund me madhon një raport që filan, produkti nuk në regull. Hajt ashtë të aprovoj, unë njo me qëllim, po bëj gabim. Po vite produktet, pa thonë, shtoj një produkt të ri, hajde pe quj produkti 25, dhe kome zgjedhë një file të mirë, një të keqë. Dhe njënës kome zgjedhë hiqë. Do të thotë, të njëna kome marrë një foto, por të tjetra kome marrë një SVF file. Dhe na e kemi bo që mos me marrë kur gjo përveç JPEG-ut. Dhe treta, hiqë për zgjedhë, pra hiqë për selektoj. E shofën që ka me ndohë në këtë rrasë, sa foto ka me shku. Registra. Dhe të foto e dy abetaka dhe mi rëshiti SVF është të I kaluar max file size në HTML. Pra qaj file, gabimi parë I qati file, është që ka te I kalu limitin e 200 kilobajt. Edhe ky qatë raport ma ka dhanë. Pra, ku nuk ka kalu testi? Testi nuk ka kalu te masia. Që ku e kom size. Dhe e kemi pikrisht të cili gabim është që kja. Upload error form size. Qëtu ka ndodhë gabimi. Kështu që kjo kur sukon 0 dhe kur s'ka vazhdu me bo këto procese, nuk u kon 0, por u kon që kjo case dhe për këtë case, kjo thot është e kalu max file size, pra maksimumi I lejum për një file. Po hajta shofim që ka me ndodhë në rase marë une një file, foto, edhe një tjetër, cila ka më kone tipi tjetër, për jo e madhe, dhe të ka më kone e vogër, për e tipi tjetër, si ku që kjo që PNG, sepse na kemi thonë lejojmë vetëm JPG, dhe tretën për lo bosh. Për ato fusha që I lo bosh, është që kjo raport, no file. Mirë po me qese këtu s'kemi thonë me raportu në I sen, ku që s'ka me raportu, sepse nuk ka problem në rase na nuk uploadojmë foto, s'ka nevoj me më raportu kur fa gabimin. Tash pëthom registro, mirë po tash dulen raportet e validimit të produktit. Kthehem mrapa, pas kom haru këtu, e shkru produktin, pi plotsoj dhanat, po e japë qmimin, po e zgedhi të parën, po e boj që është foto, Ja përshkoj këtu ku pata plot foto. Pra, po e marrë një foto, a dytën po e marrë foto, por po e marrë PNG. Dhe tretën për lotë shprast, registra. Që e përthot foto, a dy shemujt PNG duhet tjetë JPG. Dhe këtu shka ka ndohë? Parës ke gabimi qëtu, është e kalu masia që I kemi të saktu në formular, ndërsa këtu ndodhi kjo gabim që nuk është JPEG, por është PNG. Ajtë provoj dishka tjetër. Po e marë qëtë file, UMF, jo qenë ka shumë I madhë, një madhë vogël ka marë. Një më të vogër, dhe 200 kilobajt, jo kjo 360, shemboj, ja, kjo më I vogër se 200 kilobajt, dhe në vend të PNG, sa e kapë, thëmë JPG. Shemboj JPG. Ta shka ka me ndohë me qëta? Neve në lejon me uploadu JPG-jat. Këfe e mra, pa? Vi plëtsoj këto dheri sa keme me abo zhjidhjen që kjo me u plëtsu vetë, me...
dhona që I kemi fut ma herët. Hajde, për të parën, hajde, para le të jetë që kjo, do më thonë, shembuj, JPG. Po provoj tash, me qenëso JPG dhe lejot JPG-ja, a ka me mujt me u uploadu produkti u registru me sukses. Mirë po, e po produkti u registru me sukses sepse ishte PNG dhe ta lypi produkti numër 27. Ja ku përma para qëk. Pra edhe pse tipi o PNG, JPG, kjo është gjende me ma para qit, sepse të dyja jonë image file-a, A ishte PNG, unë e bona JPG, por a ishte në gjendje me lexu masin e fajlit. A I ta shta bojni një mashtrim tjetër. Për kryeni një fajl tekstual, për thonë fotoja pik JPG, dhe kjo foto hiq nuk është. Dhe po hi për shembull me një editor tekstual, Po shkryj diçka mrenda saj, përruj edhe për mshirë. Ta shpo thot, foto e JPG, kështu që skripta jonë duhet me pranu, masi është foto e JPG, shofi ma ka me pranu. Po shkaj po selektoj, foto e JPG, po thamë. Po e plëtsoj me disa dhona, se veç sa me plëtsu, Fota JPG, këtu kam e kontrolu, a është imi JPEG, thëmë, registro, dhe thëtë, fota JPG nuk o foto valide. Pra, une, ja kom dhënë, tipin JPG, por fotoja nuk është valide. Nuk o foto valide, që është kjo raporti. Pse, prej ka ka dalë që kjo? Ka dalë prej qësaj. Qka është analizu? Është analizu me antë funksionën get image size dhe të ledzova masin e fotografisë. E me qenë se e hiqës është fotografi, a e asë nuk ka formatin intern të fotografisë, dhe që kjo funksion nuk mund me gjithë qka ka në brendësit sajtë dhe të dimenzionet. Sa e ka dimenzionin horizontal dhe sa e ka dimenzionin vertikal. Kështu që për mos me mashtru serverin ton, që me thonë një fail tekstual apo një fail program, për shumë, një exe fail, unë në mujnë me bërë një name si JPG dhe letë mashtruot aplikacion njën, për mos me arderit ajo, na plus e kontrolojnë me get image size, që është funksion specifik vesh për fotografi, që a është fotografi. Vetëm që është ka është JPEG ose PNG ose GIF I përgjigjet këti funksione dhe kjo ka me këthy trupa, I jep vlera, I jep do numra si përgjigje. Në të kumër tënë, rezultati do tjetë false dhe kjo thot fotoja nuk është valide. Hajde të shkoj me update-u Për shumë të pesi, përshkoj për qesë do foto, inserti pa u regullu. Vetëm që tash kë update-i apo funksionon që shdut. I kemi tri fajlat të produkti nëmër 5. A, e mëni. Regullësht. Ajtë, një fajlë. 2 file, 3 file, registro për shkrimi I shkurt, sebe për më tërturojsh. Ta shkrimi në regu. 1 file, 2 file, 3 file, produkti u registru që cisht undryshu me sukses. Krem prap të produkti 5, bëj refresh, ja,
ku janë fotografitë. I mur. Tash për du të parën me ndru, vetëm shkoj e marë një foto tjetër vetë asaj. Krejë, më bëj refresh, se ndo njerë e manë mendë, ja, ku ndryshu. Kjo që për manë mendë është e keshi i twigut. Ja, ku i kemi. Klikoj, që ku fotoja. Klikoj këtu, që ku është fotoja. Klikoj të kjo, që ku është fotoja. Kjo që nuk kom ku farë problemi, po mojë varsisht cilin buton për klikoj me ndryshu fotografin për kocën. Që që mu me konsideru që kjo pjesa e uploadit të fotografive është të i funksionu për mrekulli, do të thotë, sepse po mu me uploadu. Dhe tash, ku shkojmë të produktet, klikojmë të një produktit caktum, e aku në dalim fotografit. Shkojmë të një produkt tjetër, nga koder fotografia. Kështu që mund tash edhe të produktet, që është lista e produkteve, tash ta bëjnë një ndryshim. Kjo me ndalë ma bukur se që është. Qështë mund me bo ndryshimin të produkt, ja përshojmë fajla që shpështohen këtu, në mënyrë automatikë. Kështu që tash e ki letë edhe me fshi, sepse ti tu e di që një produkt të zonë e ka numrin 14, dësh me afshi, atër vishë edhe e gjojsh 14, ku do kofte dhe fshish, po për momentin nuk ka 14, shumë ka 24. Dhe kur nuk ndodhë që 24 shumë e pas ma te përse 3 fotografi. Sepse gjithmonë kur na dërgojmë prap foto, a i ka me zavendësu atë foton para prake. Ka me zavendësu që se o butoni e parë, foton e parë, butoni 2, foton e 2, butoni 3, foton e 3. Kështu që kjo po në apshton edhe hapsirën, për arsy se nuk lejon kur ma shumë se 3 fajla me u kriju për një foto. Ajta shkojnë në të produktet, pra, të produktet, dhe këtu të ashtë ta reorganizoj pak këtë faqe se kështu është shumë bajat. Kështu që vite produktet e vizitorve. Që e kujkom dhe këtu pas këmë thonë para qitë ma tabelën. Aha, që në thotë se unë e kretë tabelën po e gjeneroj këmë mrenda qësa e produktet që ja kujë pas këmë. A e të bojë një ndryshim dhe vogër këtu. Që tabela mos me mu gjeneru në kontroler, por tabela me qësë është diçka që ka të bëjë me design, letëm gjenerot atje të vendin, në template. Fillim ishte marë kretë që të ishte e melë qëtu, edhe e bi të këto produkte tu, a, kjo është HTML-i, ma më veç do të bëjmë do zavendësime. Dhe qka i nevojitët template-it? Template-it i vëjmë vetëm variablat, jo edhe HTML-ja e këto sen e tjera. Pra regulli për qizë shumë është që template-it na mi që matricat variablat, kur kemi liste qëjmë si matric, kur kemi si emërtime dhe qanta e qëjmë si data variablet. Por nuk kemi nevoje dhe kretë HTML, vetëm raste specifike kur mund tjetë algoritmi komplikum për me fitu një HTML, atër e bëjmë të kontroleri. Për ndryshe, se sa për me H3, për shumë të dëja të rejat, nuk kemi nevoje me bëjmë kontroleri. Kështu që mundë me hack komplet, table, me pruqëtu, mundë me hack komplet, slash table, e proqëtu, dhe tash nuk duhet kërë është, asaj reshti nuk pëm duhet, sa këtu, si data table, unë do t'i dërgoj të dhënat, të dhënat, dhe të dhënat, tash nuk do t'i dërgoj si të dhe të rë, por do t'a bëj një matricë.
Do të bëj si një matricë. Hajtë shumë, array. Unë ame 100 mënyra në këto me bo, po. Unë përshkojnë atë ma thjeshtin. Për shama, po më duhet pro ID, diku me u bartë, atër të thëmë pro ID të, që ka me më shku me template vetë, për bëj këto që me dalu në qa variabli është. Këto veqë kemi bo diku tjetër. Po më nevojit të pro name-in me e që, regull. Atër të thëmë pro name, një underline të, e thonë që kjo për më shkon template, e marë pro name-in, kështu që ta shë heki, kjo së mduhet, as kjo së mduhet, as kjo së mduhet, po me tëtë cut name-i, dhe vi thonë pro name, pro cut, do të tëtë cut name, jo pro cut name, cut name, të është kjo, e përsërisht dyherë dhe të ashtu zavendësoj my name me my name të, edhe pro price, pro price me pro price të. Regull jemi këtu, këtë pjesë e heki është të pritë. Ta është pra që ta bëjshë tabela, po i shkojnë dhonat në form të variabli tabela, kuj, template-it, shumë bukur. Dhe marim template-in, thojmë kështu. For tabela, for reshti, in tabela, and for, dhe tash i zavendësojmë. Reshti pro ID ishte, pro ID, underline, të. Kjo sfojza ishte prej PHP-s, edhe kjo pika, kjo dhe thojza është prej PHP-s, e eliminojmë edhe kjo thojza me pika është prej PHP-s, proname, të, kry, pra, për e përstas syntaxës së twigut, po pra, pro ID e kom ledzu për tabelës e kom qitë matricë. Dhe tash matricën jëmë të e zbërthy në reshta në kuadrët të template-it, ku gjë tjetër. Qose gjithë shka keme bo qysh duhet, tash duhet me mdarë sendin njajtë. Vetëm për thot tabela, aha, for ishte in tabela, produkte, data, tabela, pik barazi, jo, po barazi, dhe me qenë se është matricë, në për thot shtoja një antar matricës, pra nuk jëmë të mbledhë stringa, por jëmë të i kryu matricë, ta është mu formu dhe qka këtu, regulloshtë, vetëm duhet me thonë, ID-ja prej reshtit, name-i prej reshtit, kategoria prej reshtit, my name-i prej reshtit dhe price-i prej reshtit. Dhe ja ku e fitova. Këtu ku gjë nuk bona, vetëm që e barta mi pone, me qëllime bona këtë dalavere, pse, sepse tash, kom me bo kështu. Kom me thonë, gjansia letje 12 shtylla,
Og vi har tabellen komplett, så den vi har tabellen. Det for da produkter I, under takkje en gang I div, klass, barazi, kol, md, tre. Që do thot se, kome pas nga 4 produkte në një resht. Tash normalisht del palidhje, përshkak se I kemi të miksum divat me të rëja, të rëja pa tabel nuk funksionon, kështu që tash këtu të regulojmë me diva. Peheki të rën, peheki edhe të rën tjetër, emrin e produktit po e bëj të parin, pra emri me gjithë link që është, po e bëj të parin, dhe ato po e bëj me h3, pra me modalu si h3. Bukur, nërsa këto tjerat fillimisht vetëm po I bëj div vend të dtr. Div. Ma dhe shofim me CSS shka muj me bo. Div. Hajde të këtëm, bëj refresh. Ta që është të organizojme me diva, po të shkasën regull me diva, dhe atër pi kontrolojmë diva. Që këtë div fillon këtu, dhe du të me marru këtu. Këtë tjetëri fillon këtu, marron këtu. Që kërë është këtu. Ajë të zanëse me përja njerë, ma ndë shumë e diva, veç paragraf. Nuk o di shka mirë. Aha. Që kjo divi, du të me imrana. Ta shumir. Pra divi më qërë më mshelë, në kuadrët një cikli. Dhe ja ku e kemi një produkt, ja ku e kemi tjetërin, ja ku e kemi tjetërin, ja ku e kemi tjetërin. Dhe kështu me rallë gjitha. Hadi ta shta regulaj. Ti ashtojnë e qësaj edhe një anën korniza. Dhe shkoj në CSS tash. Ta bëj një main CSS. Okej. Që më shkëjt e tri template-at në ndru, këtë shka përbashkët, e ndrujt këtu, atër vetë të mvynë edhe me ardhë në layout. Tho këtu I kemi master. Mërë edhe main CSS-in, shumë bukur. Së kemi më punë këtu, të main CSS-i për thomë pik korniza. Masë fare për thomë, letë ketë një kornizë, border. Një px solid black. Refresh. Ja, se si u formohë korniza të rrethe rotullë të në produkteve. E shojmë kërë ndrojmë, që është kjo responsive. Te kur zhanomi, atër ndalin 4. Për ndryshe një, më ndi, me dash me regullu dimensionin për tablet, atër du të me shku me koll sm. A për desktop, më është me koll md. Unë për momentin veç me desktop por mirëna. Ky tekst që në ka shumë e gjatë, pe te kaloj ka kufinin e kësaj, a edhe pithom
overflow hidden. Refresh. Dhe përshojmë tash edhe teksti kur është I gjatë nuk del I jashtë kornizës. Regull. Ajde përthom padding 20 piksela. Refresh. Që teksti që shu largu. Nukur, ja kemi çmimin. Kur klikojmë të produkti, dalen dhe tash, për çka e bona une ta në këtë sen. Këto e bona për një arsye të caktuar, që edhe në listën e produkteve, na me pa fotografi. Për momentin është një emet që në alësit e këtyne jënë variabile, njëna ma e shkur, tjetra ma e gatë, atër na mundëmi me caktur në alësit. Me thonë 250 piksela. Ok, pojmë refresh. Tash se cila është 250 piksela dhe tash pishojmë kutijat. A e tash pi largojmë pak prej një një tjetëri. Le tjenë të largume nga 10 piksela. Dhe ja ku I largume nga 10 piksela, mirë për kjo pak ma prishi e sopin, so më nasi. A I tja bëjë qyshet e këthyme, border, radius, 10 piksela. Refresh. Ja, I ktheva qoshet. E dhe të bëjmë një ngjyrë tjetër, background, color, a që një ngjyrë kini le tjetë. E tash, për du të një me aqetë një vend ku me qitë fotografinë e produktit. Tu? Dhe si ku me qujtë në atë fotografit produktit. Vite produktet. Dhe të bëjmë me ardhë të shtu. Tham, letjet një div. Me 12 shtylla. Pra, 12 shtylla brenda këti 3 shtyllëshe. Dhe në këto titullë të shkojë skajmë, skajmë mirë po që tu, div, klas, barazi, kod më dë aqyj 3, kom e vendos foton, ndërsa të nonshi kom e vendos të tjera. Kështu që të ashtë I marshë të 3 paragrafa, pishtim rënda kësaj, ka me dalë në anën e djatë, ndërsa këtu për du me vendos një foto, hajtë shonë një shka, për delë, me tekst, ja, ku për më delë teksti, që tu e komplon vendin për fotografi. Nuk po mirë na fort me design spektakular, po kryesoria dhonat kënej, foto e majtë, asë dhe tash këthena, tha. IMG, SRC, products. Në vazhdim të kësaj që ka marrë. Qënëse, përdu një foto me më paraqit, ko me marrë foton e parë. Atër ku me thonë, gjoma ID-në, ja ku është, e produktit, shtoja një vis, mande një nish, pik, jpg. Pra, shko të folderi products, shënoja ID-në e produktit, për shembull është veqë, mande vis një, merë e fotografinë e parë, jpg. E për më shëllim img. Ja ku o fote. Mirë po fote është shumë e madhe, atër mu I me ashtu një klasë
class barazi img responsive. E cila kam e bërë që kjo me zonë 100% e divit në të cilën është i vendosu. Kështu që, ja, ku i kemi. Ta është të zmadhojmë pak, se si shumë i vogër. Por, leto është edhe kjo punë. Hajtë të bëjë 4. Që mu zmadhojmë 4 orat. Hajtë të kja heki njerë që të marginën. Që me më bëtë 3 copa. Ja, ku janë 3 copa, ja, ku është foto, dhe të pëndrojmë edhe raportet e ndërsjela foto tekst, atër i thamë përshanë 4 me 8, 1 treta me shku në foto, 2 të treta me shku për tekst dhe ja, ku është. Tu kemi foton, tu kemi foton, tu kemi titullin, klikojmë, shkojmë të produkti, e porositi. E po, edhe të produkti këtu duhet me arë dhe me ashtu fotografi dhe ato jo një, po 3. Dhe këtu pra, vjen foto, mirë po, për momentin që të shka është të mpengu një sen, mu është të mpengu kjo që kur nuk ka foto, po mde që kërshenja. A muj me regulu që kjo mos me mdallë, po mundën i me regulu kjo mos me mdallë. Ku e regulujem këtë punë? Po, me qenë se nuk mundën te template-i me bo if file existe. Këto farsen dhe unë ato mundën me bo të produkte, të kontrolere. Kështu që? Këmë dhe thamë, në rast se existon file-i produktet vis thys qatë sa është idea e produktit, vis një, sepse përna vim vesh fotografia pa pik jpg, pra në rase existon, foto e për kase, atëherë, për thëmë, pro image të, ka me qene barabart me një farë image, dhe tash e definojmë image. Image, në barasime, praja, dhe shtegu. Për ndryshe, kemë me thonë image është i barabart me kur gjo. Pra, në rrasë se existon file-i në disk e qatë e mën, unë kome për cilë adresën e saj, për ndryshe kome që si të zbrast. Qështë e pa themë pro image të vinte, produktet prapë, që aty ku dojmë me paracit fotografi. Dhe tash këtu e bëjmë një if, me tweak if, reshti, projini që të, pra në që se egziston që këtë fajtë, që se ka dhona më rënda saj, atër paracit e fotografin për ndryshe, më zbonë kur gjo. Këthe më bëjë refresh, dhe pra, në rrasë e existon
ater shruzoe chat adres për ndryshe mos po kur jo ha dhe shofim refresh nuk du las njona a peki ifin endif Zula s'njona, regu, këthejmë të produktet. Në rrasë se egziston fajli, produktet, atër imi që është barabart me adresën e qasaj. Përboj qështu, refresh. Vetëm pak, a kom email gë. Probleme shumë I vogër, kështë që e regulojë shumë shpet. Pra, në rrasë e egziston, hajtë pithon, eko, egziston. Pra, së njërë nuk të egziston. Dhe të thotë, mundët probleme që tu më konë. Hajtë njerë përboj si e shështu. Aha. Po. E gjithëm gabimin, jo produktet, po products, se kështu qëtë folderi. Ok. Refresh. O zgjithë. Pra, ishte gabime që mashtimi folderi. Kështu që aty ku kemi foto, del foto, që aty ku s'kemi foto, rinë bosh, sepse nuk kemi foto, po edhe nuk po lehen me dalë e shenja kota që, që është fotografi jo ekzistuese dhe ja ku I kemi fotografit mrenda. Te kur ta hapim produktin, ja këta që kemi edhe fotografit shoqëruse të ati produkti, futëm këtu, ja ku e kemi. Futëm këtu, s'ka fotografi, s'ka kufar probleme. Ja, këtu tri fotografi. Qa ka me të përbo lidhe me fotografit? Vetëm edhe dy operacione ka me të vetëm edhe dy operacione ka me të përbo në lidhe me fotografit. Operacione parë, është që kur bëhet upload I fotografisë, fotografia me u rrujt në dy varianta. Dhe jo në atë variantën e vetë originale. Sepse ajo originale mund të jetë një dimenzioni shumë të madhë, edhe na dojmë për shkakun që versioni I madh I fotos le të jetë 806 ose 600x800, varësisht çfarë orientimi ka. Ajo është kur del foto e madhe, ndërsa këtu si foto të vogël, na me e pas foto të vogël. A këtu është vetëm foto e madhe e paraqitën e vogël. Për dyshe kjo fotoja, nëse kjo vetë është e vogël, po që kjo është e madhe. Dhe na nuk bon me leju, edhe pse ma kollaj për na bjen mere, vetëm bonja witin tjetër edhe hejtin tjetër, edhe kjo pezen atë vend, me po prapë se prapë po që ajon është engarkume, është engarkume për arsy se kyta zonë që se I ka 1 megabajt, edhe pse është I vogër të në ekranit, prapë I ka 1 megabajt, kështu që duhet me e bo gjatë procesit uploadit, gjatë procesit uploadit edhe resize. Kemi funksione, të ndryshme. I take it just on the fly.
C'è paschimi ne fa imagic, ne fa extensione, dhe paska funksionin resize image, dhe me këtë imagic resize image na mundemi mi dhon dimensionet se si me e zoglu, ja për shumë thot ku gjindet fotografia, qar gjanë si jemi bo, qar nërë si jemi bo, etjer. Dhe tash ky funksion e bon qatë operacion. Mi po këtu nuk kemi ko tash me e bo, e boj si funksion dhe qanë. Pra, dhe kure ekzekutojmë ato të krejën të produkti PHP. Në momentin që fotografia jonë bot upload me sukses, na këtu e bojmë edhe resizing, pra e formojmë edhe një kopje të vogër të fotografisë. Kështu që në që se këtu më kriot një foto, me thonë 24 vis 1.jpg, me qëtë move uploaded files, na duhet me bo edhe një përshamo 24 vis 1.b përshamo, .jpg, ku që kjo bëja ka me tregu që është verzioni vogël, ose së si small, ose sën me qitë për para, apo me bo visë, atër me thonë, që shqip verzioni madhë, dhe verzioni vogël. Kështu që me pak ndryshime në skript, pra vetëm që të file name-i të jashtu, për shanë që të vizmë e i madhë, dhe kopjen e sajtë të zoglume me një vizë v, nga kemi me për shdo foto që kemi me uploadu, kemi me kryu dy fajla. Ja për shanë si dukën ato në një aplikacion tjetër, të librarie elektronike për shambull, vite librat, edhe tash për shambull, e konverzionin e madhe, e konverzionin e vogël. Që, verzioni vogël, verzioni madhe. I vogli qitët në faqe, ku? Po këtu ku keme shumë produkte për shambull. Qëtu? Me dali vogli. E i madhi me dalë kur të klikohet ajo. Pra, që se klikohet me dalë. Ja, shemulli konkret. Ja, ku janë të vogla këto? Dhe futu më brenda. Ok, është e vogl. Por, kur klikoj, ja, dhe verzioni ma. E vogla pse po përdoret? Për mos me zovën të faqe normalisht. Po, a kisha mujt me martë madhën e veç me andru dimenzionet? Po, kisha mujt. Po, prap, a e runat masin që e kam. Qëse e 1 megabajt, netet 1 megabajt, pa marë parasysh me sa piksela e të e paracit. Dhe në rrasën do për shama, si kur putësh në një faqe për shama, që e këtu po klikoj, ku ka shumë foto, si kur t'i kësha lënë në masineve të originale, kjo faqe kishme konë shumë engarkume dhe shumë kadar kishme uqerë. Prandaj bojnë thumbnailat, prandaj edhe kryonë thumbnailat gjatë uploadit dhe ka mos ku duhet verzioni i vogël i produktit me dalë në faqe, na kemi me përdorë thumbnailin. Për shembull, ja për këqyri këtu. Këj përthot që kjo është Halila Ibrahimi pasion i përngosur vistë thumbnail, që e tëja thumbnail. Një për ku përqon linku si link, e ky përqon prate Halila Ibrahimi pasion i përngosur .jpg dhe nuk e ka vistë. Që kjo vistë e qëtu për skriptën teme, është i kalëzhu që kjo foto është thumbnail, është verzioni vogël.
Pra, i ruj me mënd njajt, por me një shkrojnë dalim dhe mandej me ndoni if e kontrollojmë, do thot, e kërkojmë që me pas qatë shkrojnë fund apo në fillim dhe në basa asaj e dim që është verzioni I vogël I fotografisë. Dhe në kësi situata përraqesim verzionin e vogël, kur të klikojmë del atër verzionin madhë, si kur këtu për shama që është I dalë. Ja, verzioni vogël, ku ne vitët më koni vogël. E tjerë. Kështë që, për momentin, kjo aplikacioni jonë është të I përnu dzidzë. Në raporton, kur kemi bo gabim në upload, në I dërgon fotot, I ri e mëran, automatikisht I vendos në folderin e caktum, dhe automatikisht I gjen në fasën e produktit. Ta zonë këtu që se kom produktin 21, jo të thot që kur vi të dita 18 up, dhe thonë produkti 21, këmë njerë kam e ditë cilat janë ato fotot e produktit 21, fjeshtë të I lypë qëtë numër. Që 21, 22, që në kanë gjithsej 2 copa, ja 2 copa, shkojmë a 2 tje, 24 jonë 3, a e të pithon, hapë ma 24, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 25 që në kanë veç 1, a e të shofim, gjithka e automatizuma. As nuk qëtë që nuk eksiston kjo foto, as kur gjo kur eksiston, e qëtë kur nuk eksiston, kur gjo kërkujt, kjo që gjithë shka është plëtsisht e automatizume, mundëmi me formu edhe linka, si kur që shkemi formu këtu, do me thonë, kur editojshë a produktin, mundëmi të shkë edhe këtu, me bo, kjo foto klik, me dalë produktin madhë, Me po për ato vynë me qitë me ato jQuery të lightboxin e më stupin ko me lightboxa me kësisane. Mirë, për sot mjafton edhe besoj që ka mjaft material për me këqyrë edhe për me ushtru. Orën tjetër do të kthehemi prapë te një IT panel produkti PHP, mirë po do të zgjidhim problemin që kur kthehem prej korrigjimit, kur të kthehemi prej korrigjimit që se kom shkru diçka me might match të shë kom shkru kur du me bo update diçka edhe kom gabu e përdo të I ki dhon emrin e shkurt edhe ti kthesh mrapa back dhe I beharon që ki shkru dhe dhe në regull qëto me might match kur e rumbullaksojmë ato ajo është paneli kryesor pra ku admin I shtim produkt dhe është vendi kryesor dhe mandej paneli në mundëson që mi fut produktet, mi korrigju çmimet, mi ndru kategorit, mi shtu kategorit, mi shtu prodhusit, etjere, etjere, e kur ta zgjidhim atë problem, mandej kalojmë te porosia e produkteve, pra, na kemi mri deri te tregimi shportës, e kemi me bo mandej pre shportës deri te dërgimi I mallit. Dhe thot me mri porosia në database dhe në e-mail, një me shku blersit, një me në neve edhe në me ditë se qka ushit. Ok, për sonte kaqë.